Shikuesi ndërro të timi sërish së bashku me vinësimin e studimit të gjuhës gjermane, jemi me nivelin Deutsch B2-Beruf, pra studimi gjermanishtes lëmit të profesionit niveli B2, me leksion 1, berufliche Orientierung, me mësimin e parë, orientimi profesional, me temën e parë të ti, Arbeitserfahrung, pra përvojë pune. Do t'ju përshëndesim fillimisht, willkommen zur Rückzug Ihre neuen Serie, dhe do të vijoj me vijimin e kësaj trajtese. Kërë radhë i kemi këto, dhe të themi, trajta të folja zuhën, pra kërkoj, hulumtoj. Kjo është paskajorja saj. Shikojmë se si do të bëj pjesore. Në Shqipra të themi pjesore, kurse në gjermanisht do të përdore termi das particip zvaj, duke lënë të kuptohet se kemi edhe një particip tjetër, dhe ajo është particip 1, i cili realisht do më thënë ka të bëj me një mbiemërzi, kurse particip zvaj ka të bëj me formimin e kohëve të foljes. Konkretisht do të na shërbej pjesorja për formimin e kohës së kryer. Ne kemi thënë që në gjuhën gjermane, për të nxjerrë temën në një folje, do ta çojmë atë në paskajore. Për shembull, folja zuhën, kjo është paskajore e saj. Për të nxjerrë temën ose për përftuar temën e kësaj folje, do të lëmë jashtë mbaresën n. Kemi thënë kjo në rastin kur para n-s shkronjës fundore të paskajorës së një folje gjendet zanorja e. Kurse në rastet kur nuk gjendet zanorja e, por gjendet një shkronjë tjetër përveç saj, atëherë do të lihet jashtë vetëm n-ja, dhe ajo që mbetet do të jetë tema. Në rastin e fjalë kemi e para n-s, pra do të nxjerrët komplet jashtë paskajorës n, dhe tema është pikërisht zuh. Dhe kjo folje do të konsiderohet një folje e rregullt, pra hynë të këfolje të rregullta, dhe pjesore e saj, shikojmë tu, e ka cekur, do të formohet duke i shtuar temës të kësaj folje dy ndajshtesa, pra dy bashkëngjitje, së pari para saj pjesës a g, dhe në fundin e saj do t'i shtohet pikërisht shkronja t, pra mbaresa t, dhe ky është edhe particip zvaj, apo pjesorja gezucht. Pra, nëse do ta përkthemi më referuar në paskajorën e Shqipes, zuhën do të thotë për të kërkuar, dhe gezucht do të ishte pra këtu pjesorja, teksa paskajorja, kemi thënë, është e formohet në gjuhën Shqipe, pra me pjesën për të përpara, dhe pastaj kërkuar, pjesorja është ajo që mbetet pasi të hiqet kjo pjesës për të, pra do të jetë thjesht kërkuar, tu zuhën për të kërkuar dhe gezuhë të kërkuar. Tërkaj që në gjuhën Shqipe kemi edhe dy trajta të tjera të pashtjelluara të foljes, pra të ngurcuara. Kemi edhe përcjellorën duke kërkuar, pra i vendoset përpara fjala duke, dhe kemi edhe mohorja pa kërkuar. Këto janë katër trajtat e pashtjelluara të foljes në gjuhën Shqipe, pra të ngurcuara. Këtu ne po merremi me paskajorën dhe me pjesorën. Dhe ne konkretisht në këtë, të themi, pjesë të kësaj trajtese, do të merremi me këtë çështje. Shikojmë, pra do të jetë ky instruksioni: Bilden Sie das Partizip 2 der Verben. Pra, kemi këtu trajtën urdhërore të mirësjelljes për foljen bilden. Bilden do të thotë ndërtoni, strukturoni. Das Partizip 2, pra, sjellim tani më që bëhet fjalë për pjesore. Në gjuhën shqipe i themi pjesore, kurse në gjermanisht thuhet particip zwei, pra ka edhe një particip tjetër që është particip 1, dhe ai ka të bëjë me mbiemërzimin, ndoshta do ta marrim në nivele le të themi të mëtutjeshme, apo në temat e mëtutjeshme particip zwei, por do të merremi me particip në fakt do të merremi në këtë temë particip zwei, dhe në tema të ardhshme ndoshta do të flasim edhe për particip 1, që thamë është thjesht një mbiemërzim. Por particip zvaj na duhet, do më thëllë, dhe kemi hasur edhe në nivellet e më heshme, sepse me të duhet të formojmë kohën e kryer të foljeve, dhe ne dim që koha e kryer është një kohë do më zdoshme për të, le të themi, ligjeruar në një gjuhë të caktuar përfshirë edhe gjermanishtën. Këtu pra thot bilden zi das particip. Këtu, das particip nga aspekti, si shtam, pra nga aspekti studimor, është në pikërisht pjesorja, kurse nga aspekti sintaksor përbën një kundrinor. Tu shikojmë, pra, çfarë do ndërtoni, çfarë të ndërtoni. Ndërtoni das particip është një emër i
gjinisë asnjëse gramatikore dhe ne dimë që emrat e gjinisë asnjëse gramatikore në numër njerëz në të ardhmen shquar edhe në emrore dhe në kallëzore marrin hyjen das. Das partizip zwei. Shikojmë pra karakteristike është të shkruhet ky particip edhe kur është particip I tipit të parë, pra eins, edhe particip zwei të shkruhet me këtë trajt, pra me shifra romake. Dhe pastaj kemi der verben. Pra pjesorja e foljeve. Shikojmë këtu kemi konkretisht verben është një emër I numrit shumës, das verb, die verben dhe ka ardhur këtu në rastin gjinore. Pra der këtu do të bëjë rolin e njëve të gjinorës në shqip I etës, pra participin e dytë të foljeve. Kemi thënë që emrat e numrit shumës në trajtën e shquar në rasën konkretisht gjinore do të marrin pikërisht njën dea teksa në rasën dhanore do të marrin njën den dhe në rasën në emrore dhe kalzore do të marrin di, di pra kjo është e veçanta e trajtës e shquar të emrat e numrit shumës që rasa gjinore tyre do të bëhet duke u vendosur pra njën e shquar dea dhe në trajtën e bashkuar kemi thënë emrat e numrit shumës nuk marrin nyje, pra nuk marrin asnjë lloj nyjeje përpara. Pra ndryshe nga trajta bashkuar e njësit për emrat e të tre gjinive që marrin nyjen e bashkuar ein, ein dhe po kështu ein dhe pastaj lakimi përkatës, në sa I përket emrave të shumësit nuk marrin në trajtën e bashkuar nyje përpara tyre. Pra kjo është kërkesa bilden sie das Partizip 2 der Verben ndërtoni participin e tipit të dytë ose ne në shqip themi thjesht pjesorën e foljeve kemi einfache verben që po ta përkthejmë fjalë për fjalë do të thotë foljet e thjeshta pra kjo është njëra nga format që edhe do ta hasim kemi më pas shikojmë këtu kemi trennbare verben pra foljet e ndashme me kuptimin që kanë këto folje në fillimin e tyre përndaj shtesë një pashtesë ndashme dhe një tjetër form me cilën do të prezentohemi se si bëhet formimi pjesorës së saj është untrennbare verbe, pra foljet me parashtesë të pandashme. Kryesisht këto parashtese të pandashme I kemi të kësaj trajte, pra b, e, b, sërish është cekur këtu, ent, feja, e kështu me radhë. Dhe ne kemi thënë që një rregull shumë I bukur dhe I thjeshtë për të kuptuar nëse një parashtese foljes do të ndahet ose jo, është dëgjimi I thënjes së kësaj folje nga një gjermanisht foljes. Nëse e thekson këtë parashtese foljes, atëherë ky është një sinjal që do të ndahet. Për shembull, shikojmë këtu anmelden, pra e kemi theksuar an, kemi thënë, nuk kemi thënë anmelden, anmelden. Kjo është e patheksuar. Kemi thënë anmelden, pra në momentin që është theksuar nga gjermanisht folsi apo nga leximi I drejtë I foljes në gjermanisht parashtesa Ky është një sinjal që kjo do të ndahet, e njëjta edhe për foljen tjetër abschließen. Edhe për foljen tjetër umziehen. Kurse shikojmë tek foljen parashtesë të pandashme, nuk theksohet parashtesa, pra nuk themi besuchen, po themi besuchen, pra lexohet e pa theksuar. Edhe erwerben, nuk themi erwerben, po themi erwerben. Pra ky është një rregull shumë I thjeshtë, por njëkohësisht shumë I rëndësishëm. Dhe ne konkretisht do të jemi në këtë trajtesë pra me formimin e pjesorës së këtyre tre klasifikimeve të foljeve. Fillojmë me të parë, einfache verbe. Atëherë këtu einfache verbe në kuptohet folje të thjeshta dhe ja ku kemi për shembull folja machen. Si do të bëhet pjesorja e kësaj folje të thjeshtë? Do të thotë pra thjesht edhe një herë që këtu është folje rrënjësore. Pra nuk është në këtë folje nuk kemi, le të themi, ndashtesë që ka ardhur si parashtresë e ndashme ose e pandashme. Dhe këtu bëhet edhe dallimi me dy klasifikimet më poshtme, që marrin parashtresa të ndashme ose të pandashme. Dhe automatikisht konsiderohen që kanë dalë nga klasifikimi I foljeve të thjeshta. Tërë thot einfache verben, folja machen, si do ta bëjmë pjesorën e saj? Tham që fillimisht do të fokusohemi tek tema. Atëherë gjejmë këtu ja ku është tema. Mach, kjo është tema. Pastaj temës do t'i vendosim baresën përkatëse nëse është folje rregullt do të vendoset sikurse në veten e tretë vendosim baresat të dhe pastaj folje të rregullt gjithashtu do të vendoset edhe
kjo parashtes dhe kjo është pjesorja. Kështu do ta formojmë pjesorën e foljes machen. Pra do të themi gemacht. Machen për të bërë, gemacht bërë. Arbeiten. Sërish do të cilëm fillimisht të shikojmë pra temën e kësë foljes arbeit. Pastaj do të cilëm mbarnesën. Kujdes kemi thënë që folja arbeiten hynë tek foljet temat të cilën mbaron me të. Dhe këto folje përpara edhe pse janë folje të rregullta përpara mbaresës së rregullt në rastin e fjalë në veten e tretë do të themi er sie arbeitet para mbaresës së rregullt do të marrin zanorën e dhe kjo është për efekt se është e vështirë që të lexohej arbeitet nëse do të bashkangjisnim direkt pas temës së kësaj folje pra shkronjë së fundit të temës të, një tjetër të. Prandaj, foljet të tila, që mbarojnë me të, me dë, me akumulim shkronjash, para mbarësës e regull do të marrin një zanore e. Pra kjo është tema, arbeitet e pasuruar me mbarësën tjetër, njëtë si kurse në zjedhim do të funksionoj këtu, njëtë si kurse në zjedhim në përkatës për vetën e tret të numrit njëjës në kohën e tashme, dhe pasaj sërish do të marrin pjesës në ge. Dhe kjo është edhe pjesorja e foljes arbeiten, arbeiten, gearbeitet. Pastaj folja nehmen, shikojmë. Folja nehmen, nëse ne do të cilnim temën e saj, do të ishte, domethënë, kjo tema nehmen. Dhe ne dimë që në veten e tretë të numrit njëjës, koha tashme do të bëjë nim, por shikojmë që në këtë rast nuk funksionon, është një folje të rregullt. Realisht këtu tema le të themi në shërbim të pikërisht të formimit të pjesorës do të jetë kjo dhe do të marrë po kështu edhe shikojmë mbaresën n dhe jo t nomen dhe do të marrë njëri sikur se folet e rregullta pjesës n g genomen genomen pra kjo do të jetë pjesorja e foljes nehmen pra marr për të marrë edhe pjesorja marr. Kjo është përsa i përket foljeve të thjeshta, einfache verben, pra foljeve që kanë janë të përbëra nga një folje rënjësore dhe nuk kanë asnjë lloj ndajshtese apo folje tjetër në përmbajtjen e tyre. Për të kaluar tek klasifikimi tjetër, thamë, klasifikimi tjetër janë trembare verben. Trembare verben, thamë, do të thotë folje me parashtesë të ndashme. Kjo realisht është folja rënjësore, kjo është folje thjesht, kurse në momentin që ka marrë këtë parashtes, është bërë trembare verben, është bërë një folje me parashtes që janë parashtesat të tipit që do të ndahen në zgjedhjet të caktuara kur të zgjedhohet kjo folje. Atëherë, do të shikojmë se si do të bëhet pjesorja e kësaj folje. Për të bërë pjesorin e kësaj folje kanë një rregull paksa më specifik. Shikojmë pra, fillimisht le të gjejmë temën e kësaj folje dhe konkretisht këtu na duhet të merrem me foljen rënjësore. Tema e saj është meld, atëherë sjellim meld, aku është edhe tema. Dhe kemi thënë kjo folje sërish është nga foljet, pra fillimisht do të merrem vetëm me foljen rënësore. Është nga foljet që mbarojnë në temën e tyre me shkronjën d, prandaj do të marrim para mbaresës standarde një e meldet. Por këtu do të në rastin kur do të formojmë thjesht pjesorën e foljes rënësore, do të sjellim pjesës ng, gemeldet, kështu do të bëhej. Ama këtu ne kemi foljen anmelden, prandaj do të sjellim edhe parashtesën an. Dhe kjo është edhe pjesorja angemeldet. Pra, karakteristike pjesore së foljeve të parashtesës ndashme është që le të themi do të formohet fillimisht pjesorja e foljes rënësore dhe do të vi para tyre edhe pjesëza apo parashtesa ndashme. Një tjetër trajtës si do të na servojë formimi i kësaj pjesorie, karakteristika është që pjesëza G do gjendet mes parashtesës së ndashme dhe pjesës tjetër të foljes rënësore. Pra, kjo është trajta se si do të formohet pjesorja e foljes me parashtesë të ndashme. Kalojmë tek një tjetër folje, abschließen. Abschließen është një folje e rregullt, do të merremi fillimisht me temën e kësaj folje, folja schließen. Shikojmë pra që fillimisht do të bëjmë pjesorën e foljes schließen, që është geschlossen, kemi hasur pra këtë geschlossen, fillimisht do të vendosim pra këtë temë të çrregullt, pastaj ka marrë edhe mbaresën n që e marrin zakonisht të temat e çrregullta dhe pastaj do të marrë edhe pikërisht pjesën g.
Ja, kuzuri vend. Dhe në fund pra kemi edhe parëse ndashme abgeschlossen. Pra, pjesore e foljes abschließen është abgeschlossen. Dhe kemi thonë që folja abschließen dhe të thotë diplomoj, përfundoj, diçka pra me sukses. Dhe së fundi me foljen unziehen. Sërish do të merrem me foljen kryesore, fillimisht ziehen. Shikojmë pra që tema e saj është e çrregut zog dhe merr en si zakonisht temat e çrregullta. Përmbares marrin en. Më pas do të vendosim edhe unë përpara unë getzogen dhe do cilin edhe anë këtu fillimisht kërë ka vëndin dhe këto janë tre pjesoret pra pjesore e foljes anmelden është angemeldet një regull shumë e mirë ishte që të mërëmi fillimisht në pjesore e foljes rrënësore dhe pasaj thjesht do të ishtojmë në fillim anë një tjetër regull të kemi parasysh që pjesës a ge do gjendet mes pashtesës e ndashme dhe foljes rrënësore të kësaj foljen pashtesës e ndashme. Pastaj, përsa i përket temës, varet nëse folja është rregull, ose është çrregull, dhe po kështu edhe mbaresës që do të marrë tema. Nëse folja është rregull, do të marrë mbaresën t ose et, dhe nëse është çrregull, kryesisht merr mbaresën n. Dhe siç e pam, këto folje që të gjitha kanë marrë pjesën e nge, edhe pse siç do të shohim, në vijim, ka raste kur folja nuk do ta marrë fare pjesën e nge. Dhe kjo do të ndodhë pikërisht me untren, barë, verbën, me foljet me parashtesë të pandashme. Shikojmë, kemi foljet besuchen, besuchen. Së pari do të meremi me pjesoren e suchen, është një folje rregullt, atëherë fillimisht do të cilin temën, zuch, pastaj mbaresën e rregullt, zucht, dhe tu, si që shikoj, nëse do t'ishte vetëm zuhën, do t'merte ge për parë, por duke qënë se ka marrë një parashtes të pandashme, dhe nuk mund t'futet një element i huaj, me saj, dhe foljes rrënjësore, atëherë do t'mbetet po kështu, do themi, bezuht, pra nuk merë ge për parë. Vlen e njëta për të gjitha rastet e foljes parashtes të pandashme. Pra, kjo është edhe kuptimi, që kjo parashtes nuk do t'ndahet për asnjë arsye, as për arsye të zgjedhimit të foljes dhe as për arsye të formimit të pjesorës së saj. Kemi foljen verbën. Shikojmë është një folje që rregullt ta bëj temën e çrregullt verb. Ne kemi thënë zakonisht foljet e çrregullta do të marrin në formimin e pjesorës pra pashtesën en verbën dhe pastaj do të marrë edhe ea përpara dhe do të themi pra pjesore e kësaj folje është ea verbën. Dhe së fundi folja beshtehen, shtehen është folja rrënësore, sërish një folje që merë temë të qregut shtand pastaj, kemi thënë, tema të qregut të zakonisht të pjesorën e formojnë me këtë prapashtese dhe thënë pra do bi pastaj kërish parashtese pandashme B dhe kjo është pjesorja pra këto ishin qështit kryesor që do të kemi parasysh në formimin e pjesorës së foljeve konkretisht pra thënë foljet e thjeshta do të bëjnë foljet e rregullta në këtë traj, pra gemacht, machen, gemacht. Një tjetër shembull i folje të thjeshta, por që mbarojnë në fundin e tyre me t, është ky, pra nga t mbaresa e pjesorës do bëhet me et. Dhe një shembull karakteristik i foljeve të rregullta është pra ky i foljes nehmen, genomen. Pastaj kalojmë tek foljet me parashtesë ndashme, thamë që duhet fillimisht të identifikojmë foljen rrënësore dhe formojmë pjesore foljes rrënësore dhe thjesht pastaj kësaj pjesore t'i shtojmë parashtesën e ndashme në fillim dhe kjo vlen për foljen anmelden që ka një folje rrënësore të rregull abschließen në rastin një folje që ka një foljen parashtesë ndashme që ka një folje rrënësore të rregull shikojmë pra të bëhet abgeschlossen shikojmë se çfarë ka ndodhur fillimisht kemi ndërtuar pjesorën e foljes rrënësore dhe pastaj thjesht kemi shtuar parashtesën e ndashme. Pra, kjo vlen për formimin e pjesorës së foljes me parashtesë të ndashme, kurse në rastin e foljes me parashtesë të pandashme, nuk ka vend këtu për praninë e ges, sepse vetë emri foljes me parashtesë të pandashme tregon se nuk do të ndaj mes parashtesës dhe foljes rrënësore diçka tjetër. Dhe e njëjta pastaj me radhë për kjo përbën në këtë rast pra një pjesore, në folje rrënësore të cilës është një folje e rregullt, besuchen, dhe pastaj për rastet e tjera
përbën një pjesore të një folje në pash test në fakt të pandashme, folje nësore të cilave është të qregu në dy rastet e fundit, e vevën, e vabën dhe beshtehen, beshtanën. Shpresojmë shikues ndërruar që kjo trajtesë të këtë qenë një trajtesë të dobishme dhe në fundin saj do t'ju përshëndesim. Disum nëjstë mal.